Sot jam njeri maj mërzitur. 400.000 euro për paguën vetë, tash duhet me paguën 1.500.000 euro. Sot me marë puna, mas 25 viteve, me dalë në protest kundër një qeverie teme, unë e njihna shumë keq. Kemi dalë me protestuar për arsye të një vendimi që e ka marrë qeveria për me kaluar në tregun e lirë të energjisë. Problemi nuk është pse dalim në tregun e lirë, por problemi është se ne nuk kemi informuar, as një informat, as një tetur, as një udhëzim nuk e kemi pasur rreth asaj, vetëm se 10 ditë para se me fillue privatizimi apo me dalim në tregun e lirë të energjisë na kanë thirrë në një takim. Problemi është se në takime kom po që as zëreja nuk është e përgatitur, as qeveria nuk di kur gjë rreth kësaj, mirë por neve na kanë po na detyrojnë dikon 250% me rritë energjinë elektrike. Unë sipas kalkulimeve të mia që 400.000 euro për paguën vetë, tash duhet me paguën 1.500.000 euro. Do me thonë dikon i vjen 1.200.000 euro ma tepër me vetë me paguë energjinë, në rast se punojmë sipas standardeve që kemi punuar 2024. Problemi është se ata kanë qenë shumë të paprigatitur. Ata në mënyrë fiktive i kanë proklamuar se janë 19 të furnizues të energjisë elektrike. Ndërsa ne kur kemi kërkuar vetëm prej Kecit kemi marrë një ofertë prej 250 kW në 250 euro në megawatt, plus asaj, çka është hala më e keqe. Na kanë lyp pare hupse, lerën e 2 fakturave në të avansit, që dikun neve mua duhet me më shku deri në 250.000 euro, sipas logjikës tyne, në rast se e marrmi dhe e kalkulojmë, 250.000 euro unë do të me i deponua në kesko, si garant të 2 fakturave të fundit, dhe këto nuk i drejt mi tërhek deri në momentin kur prishet kontrata, në rast se zgjat 10 vite kontrata, 10 vite ato pore mbesin të bllokuar. Kur e kemi parasysh se 250.000 euro vetëm me 4% me lënë deponim bank, do me thonë 10.000 euro na u vidhën formën tjetër të na marrë të drejtën e kamata. Sot jam njeri maj mërzitur. Unë po marr pjesë në protesta prej vitit 1981. Në të gjitha protestat kur pushteti këtu ishte pushtet okupues. Jemi torturuar, po jemi një krenar, jemi rrej, jemi tonat në kalu. Sot me marr puna mas 25 viteve me dalë në protest kundër një qeverie teme, unë e njihna shumë keq. Mirë po, me veprimet që i ka marrë qeveria, muj me thonë drejt për drejt, se prodhimin, direkt prodhimin e ka sulmuar në palcën. Në rast se kuptoni kur një viktim preket në palcë, viktima bjen. Dhe me që të hap, direkt është sulmue palca e ekonomisë kosovare. Po na kemi bisedu me kryeministrin, kom qenë në biseda, kom po se si që ka reaguar, deklarata e zemrës kryeministrit ka qenë skandaloze. Ai na ka thonë aty se ju keni fitu shumë, se keni qenë të privilegjuar në raport me bizniset në rajon, dhe po dojmë ju barazu, pa nuk është e vërtetë. Për arsye se çmimi i energjisë elektrike në Maqedoni sillet 100-110 euro për megawatt, ndërsa këtu sillet 250 euro për megawatt. Do me thonë, na jemi të diskriminuar. Përveç kësaj, jemi të diskriminuar edhe në raport me bizniset e vogla. Për arsye se ne jemi bërë bizniset të i grumbulluar pjesë të bizniseve, po me një pjesë të bizniseve. Për shembull, i kam 5-6 konkurrentë që se te kalojnë 10.000 euro shumë.